Për gjithë ato zhvillime dhe ngjarjet e orëve të fundit natyrisht edhe për një parashikim për ato që pritet të ndodhë në vijim, do të kemi një diskutim në studio me producenten e politikës në Adysienen. Merita Haklaj, mirëserdhe. Mirëserdhe. Një letër e tretë publike vetëm pak minuta më parë nga kryeministri, duke sikur replika me letra tashmë ka filluar të shijojë dhe nuk po përfundon. Kemi tre letra publike të kryeministrit Rama dhe një të kryetarit të opozitës zotit Basha. Kjo zotit Basha një përgjigje për Ramën, por si komunikimi ti me qytetarët. Nuk kishte asgjë të re në komunikimin e zotit Rama në letrën e tretë publike në kundër përgjigjet asaj që zoti Basha u shpreh dje, duke pasur parasysh që 30 qershori nuk lëviz, pavarësisht se kemi një sigjërim nga dy gjermanët Wadefull dhe Schmidt për të parë si një mundësi shtyrjen e datës së zgjedhjeve në mënyrë që t'i hapet mundësia një dialogu politik, sikundër kryeministri tha se po përpiqej ta merrte si një nxitje për dialog këtë me zotin Basha, pra përgjigjen e tij gjatë ditës së djeshme, por që i gjithë retorika në këtë letër që ndoshta ishte më e gjata ndër tre letrat e zotit Rama, ishte që asgjë nuk ndryshon dhe thelbi i gjithë reagimit të opozitës në këtë kohë, sipas zotit Rama, vazhdon të jetë zbatimi i reformës në drejtësi dhe frika e opozitës ndaj reformës në drejtësi. Megjithatë, Merita, në gjithë situatën dhe në këtë javë duket sikur më të shqetësuarit na rezultojnë gjermanët, një vetë ofrim i dytë ditën e djeshme për të asistuar në zgjidhjen e kësaj krize politike. A besoni se sugjerimi për të ndryshuar datën e zgjedhjeve është një lloj legjitimimi i këtij vendimi paraprakisht? Duke pasur parasysh që asnjëra nga forcat politike jo vetëm që nuk po afrohet drejt një mundësie për zgjidhje, por po qëndrojnë më shumë se kur në pozicione ekstreme, ndërhyrja e Wadefull dhe Schmidt u shpreh si një vullnet i shprehur pra i tyre edhe para disa ditësh, por mundësia që ata të vinë në Tiranë në këtë periudhë është e largët. Me 26 votohet për zgjedhjet në Parlamentin Evropian, të gjitha vendet e Bashkimit Evropian janë të përfshira në këtë proces, sikundër më pas kemi struktura të ndryshme të Bashkimit Evropian që mblidhen, një Komision Evropian që pritet të rekomandojë hapjen e negociatave apo takime të mëtej me që zhvillohen po në kuadër të organizimeve të organeve drejtuese të Bashkimit Evropian deri në korrik që është samiti i Parisit apo kemi edhe samitin e Polonisë që është në kuadër të procesit të Berlinit, ka një agjendë shumë të ngjeshur dhe ndërkohë që në Shqipëri asgjë nuk lëviz dhe kriza politike është në kulmin e saj. Pra, europianët janë shumë të zënë për të ndikuar. Madje unë një ditë para se zoti Wadefull të shprehte këtë qëndrim të tij, u mësuam që mundësia e tij për të mbërritur në Shqipëri ndoshta do ishte nga shtatori, nëse diçka ka ndryshuar, atëherë pritet për ta parë në ditët në vijim, por mbi të gjitha nga vullneti i palëve për të ulur në dialog, një dialog që dy gjermanët Wadefull dhe Schmidt e kërkojnë pa para kushte, por që me të gjitha temat për të diskutuar, që dhe sot ata njofin shqetësimin në rritje të qytetarve ndaj qeverisjes, si kundër refuzojnë dhunën që po përdoret në protesta, duke bërë thirrje për përmbajtje nga të dy anët. Dhe ulja në dialog pa para kushte, por duke u parë si mundësi shtyrja e datës së zgjedhjeve, pritet sipas tyre shifet si një mundësi e parë për të ulur palët në Tyrez. Ndërkohë që gjermanët këmbgulin kaq shumë në momentet e fundit për një dialog pa para kushte nga të dyja palët, duke i bërë pothuajse të barazvlefshme uljen e tyre në një Tyrez dialogu, është zoti Basha i cili po reziston ende në llogorin e tij. Pse gjithë kjo këmbgulje dhe si besoni se është në sy të opinionit publik sot rezistenca e liderit të partisë më të madhe opozitar në vend? Ai në 2017-ën ul, madje edhe kushti ishte i njëjtë, largimi i kryeministrit dhe patë një marrëveshje. Sot flet për marrëveshje kulisash, por cila thotë se nuk është dakord. Ajo çfarë në këndvështrimin tim ka ndryshuar dy vite më pas është që nëse më përpara, pra dy vite më përpara, nga mbështetësit e Partisë Demokratike, syt ishin ndaj zotit Basha për të gjetur një marrëveshje me zotin Rama që në muajin e parë të pranimit të qendresës së tyre në çadër dhe në vijim, tashmë ka ndryshuar. Pas marrëveshjes së 2017-s, mënyrës se si shkuan në zgjedhjet, reduktimi i numrave në parlament, i përfaqësimit të demokratëve në parlament nga ana e Partisë Demokratike kanë, për mendimin tim, kanë bërë që tani në këtë moment
të jetë Zoti Basha, presioni Zotit Basha më I vogël se presioni elektoratit të Zotit Basha. Gjë që më duket si hera e parë që një lider të jetë I diktuar nga mbështetësit e tij dhe jo lideri të diktojë mbështetësit e tij. Pse është kjo? Ka reagime qoftë nga njerëz që kanë një ndikim publik, opinionist apo politikan të caktuar, përfaqësues në Partinë Demokratike apo opozitar të ndryshëm, por deri tek militantët që përdit dalin në protestat e opozitës. Kanë problematikat e tyre të ndryshme dhe për një arsye apo për një tjetër janë mbështetës të kësaj force politike. Kanë një lloj druajtje nga mënyra se si Zoti Basha do të pranonte për të ulur në dialog. Dhe kushti I elektoratit është që Zoti Basha nuk duhet të ulet në dialog me Zotin Rama si kryeministër. Ne kemi parë një këmbgulje të fortë edhe në këto takime, duke pasur parasysh që po zhvillon disa takime entuziaste në Durrës, në Shkodër, në Vorë, sigurisht janë të organizuara nga strukturat e Partisë Demokratike, por ky mesazh I është dhënë Zotit Basha, qoftë nga elektorati, qoftë nga ata që mund ta këshillojnë apo ata që përpiqen të ndikojnë në një mënyrë ose në një tjetër në opinionin publik. Ne presim për të parë se sa mund të rezistohet, ndërsa afrohemi drejt 30 qershorit, një datë që përsëri Zoti Rama sapo e ka përsëritur që nuk ka ndërmend ta ndryshojë. Është një datë kushtetuese, mandati I të zgjedhur vendor është kushtetues dhe është deri me 10 gusht dhe në çdo rast nëse do të kishim një shtyrje për në vjeshtë do duhet të ndryshonim kushtetutën. Palët politike ja kanë dalë të bëjnë çdo gjë në rast se kanë planuar të bëjnë një marrëveshje. Se çfarë të reje mund të bëjnë këtë herë në këtë krizë të re në 30 vitet e tranzicionit shqiptar, presim për ta parë në vijim. Pra, po më thua se në 2017 në kapitullin e Çadrës kishte një predispozitë edhe nga opinioni publik mbështesit e opozitës që të kishte një marrëveshje gjë që mungon sot. Megjithatë, kryeministri e kujton dhe sot marrëveshjen dhe thotë se ishte një marrëveshje pozitive në letër, por e dështuar. Në të vërtetë marrëveshja e 2017-s ishte një çlirim në momentin që ajo u firmos, një çlirim për politikën, një çlirim për opinionin publik. Palët vendosën që do shkojnë në zgjedhje, opozita u përfshi në qeverisje me portofole kryesore, të cilat mund të menaxhonin për aq kohë sa për aq javë sa mbeten për të shkuar drejt 25 qershorit të zgjedhjeve parlamentare. Disa drejtori të rëndësishme u morën. Sikundër marrëveshja pjesën tjetër pozitive që e kishte për në shtator dhe mbrapa në 2017-ën. Flitej për reformë kushtetuese, flitej për reformë zgjedhore, flitej për reformë në mënyrën se si do të bëhen prokurimet publike. Pra, të gjitha këto nuk u përmenden më kurrë. Dhe gjithçka u thye që në zgjedhje në fakt, sepse Partia Demokratike psoi një humbje të thellë dhe ndërkohë informacionet që merrte Partia Demokratike, por edhe ato çfarë konstatuan ministra teknik të cilët u ankuan në vazhdimsi gjatë muajve të qëndrimit të tyre në detyrë për pengesë nga administrata që gjetën në ministrit ku shkuan që nga sekretari I përgjithshëm që është niveli më I lartë I administratës dhe ka të paktë nga pikpamja ekzekutive funksionimin e saj, konstatuan problematika që në fakt cënuan procesin zgjedhor dhe çfarë konstatuan demokratët, ajo çfarë ata deklarojnë dhe sot mbështeten fort në dosjet 339 dhe 184 është se zgjedhjet u parablen. Pra, krimi politika, mënyra se si u ndikuan mbi votuesit, veçanërisht ata që punojnë në administratë, ndikuan para ditës së zgjedhjeve. Qoftë me shiblerjen e votës, e cila është sot në rekomandimet prioritare për adresim nga Osë Bojodiri, qoftë me ndikimin në administratën publike apo faktorë të tjerë që e bëjnë sot Partinë Demokratike ti rreshtoi këto si argumenta pse ajo nuk beson tek zgjedhjet e lira dhe të ndershme me Edi Ramën kryeministër dhe këmbgulljen e saj për të ulur në një tryezë dialogu por vetëm me Edi Ramën si kryetar të Partisë Socialiste. Merita, mburoja të cilën së fundmi e përdor kryeministri Edi Rama dhe majoranca socialiste është paprekshmëria e kushtetutës për datën e 30 qershorit, nga ana tjetër përmend vazhdimisht edhe ashpërsimin e kodit penal. Ai është për të veçuar edhe në krahasim me të gjitha proceset e shkuara zgjedhore që okay retorika politike është gjithmonë e pranishme por nuk janë shpallur të gjithë kandidatët e Partisë Socialiste. Janë shpallur edhe ata kandidatë të Bindjes Demokratike. Dhe nuk po flitet për kandidaturat, nuk po flitet për programet e tyre, nuk po flitet se çfarë do të sillin ata për qytetarët. Po flitet vetëm se si
do shkohet drejt 30 qershorit dhe se si ata që do të guxojnë të prekin 30 qershorin do të vuajnë këto dënime dhe të gjitha ato le të themi pasoja që sipas kryeministrit Rama do të vinë edhe nga ana e Shteteve Bashkuara dhe Bashkimit Evropian duke penguar të gjitha ata që do të cënojnë 30 qershorin do t'ju refuzohet vajtja në këto në vendet e BE-s apo në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ironia e fatit është kur në ditën që kryeministri Rama bëri letrën e tij të parë publike, po atë ditë u publikua edhe ajo që quhej si receta e burgut, ku renditëshin të gjitha ndëshkimet penale për çdo lloj mase të cënimit të procesit të votimit me 30 qershor. Pra, ta quajmë në thonjza disa kërcënime për qytetarët. Të hapur për dialog, por nëse nuk vini për dialog, nëse cënoni 30 qershorin, është kjo çfarë ju pret. Një ofertë dhe kundërofertë. Megjithatë, duket sikur ky është elementi diferencues. Në prag të një fushate ne nuk flasim për platformë dhe kandidatët me të cilët do të garojë forca kryesore politike në vend, por flasim vetëm për mos cënimin e procesit zgjedhor. E imponuar nga opozita kjo? Opozita ka aksionin e saj politik që prej 16 shkurtit. Janë 6 protesta kombëtare, e ardhshmja tashmë është pra nesër, dhe ka pasur fokusin e saj te kjo. Sigurisht është e diktuar nga politika, por majoranca nuk ka për detyrë vetëm ti reagoj Partisë Demokratike dhe ti tregoj asaj burgun nëse ndodh kjo. Dhe nga artikulime që ne kemi parë të atyre eksponentëve që kanë dalë për të mbrojtur këtë aksion të Partisë Socialiste tashmë, duket kjo, nuk kemi një ballafaqim për asa është e mundur të kandidaturave, nuk kemi, le të themi, çfarë do të sjellë në një mandat të ri për pushtetin vendor Partia Socialiste, ende nuk e kemi. Sigurisht fushata zyrtare zgjedhore ende nuk ka filluar, por ne jemi mësuar dikur në të shkuarën që fushata zgjedhore fillonte edhe 6 muaj para zgjedhjeve, fillonte edhe të paktën 1 muaj, 2 muaj para zgjedhjeve, le të themi do kishim një fushat para elektorale, do kishim një fushat zyrtare elektorale ku paraqiteshin jo vetëm le të themi akuzat politike, por dominanca do të ishte te fokusi që si do ju paraqiten këta kandidat këto forca politike, qytetarve, për çfarë të reash ata mund të sillin në qeverisjen për 4 vitet që vijnë. Megjithatë, Merita, në këtë moment bëhet edhe një diskutim tjetër. Çfarë beson se po ndodh me imazhin e subjektit më të ri politik në skenën politike shqiptare? Bindja Demokratike ka një val kandidaturash të cilët tërhiqen së fundmi. Unë po më mbështetem tek ajo çfarë koordinatori Bindjes Demokratike deklaroi dje, gjatë ditës së djeshme, kur tha që kandidatët që po tërhiqen, 4 deri tani, janë është ushtruar presion ndaj tyre, 2 nga Rilindja, siç e quan ai Partinë Socialiste dhe 2 nga Republika e Re, siç e quan Partinë Demokratike, duke u referuar asaj që zoti Basha proklamonte në 2 vite më parë, pra në 2017-ën. Ajo çfarë po ndodh me zotin Vatozin nuk është se nuk mund mos pritej, duke qenë një parti shumë e re, me dëshirën e vet për të përfshirë në garë, pavarësisht të mendimeve pozitive apo negative, është e drejta e një subjektit të caktuar politik që të bëhet pjesë e kësaj gare, por mënyra se si po përfshihet në këtë garë, mënyra se si duke marrë edhe deputet, le të themi që vërtet kanë 6 të paktën 6 muajt e fundit në kuvend, siç është rasti i zotit Lefter Koka, por i konsideruar edhe publikisht jo si një deputet i Bindjes Demokratike, por si një deputet të cilit i është marrë firma për të garantuar Bindjen Demokratike për të qenë pjesë e kësaj gare, duket sikur Bindja më shumë po luan në të njëjtën lojë që 30 vite kanë luajtur të gjithë forcat e reja politike. Dhe pra, duke qenë e re, pritshmëritë e reja ky subjekt i ri politik? Ambicia është për të sjellë diçka të re, por loja që po bëhet është në të njëjtat ujëra që veprojnë forcat e vjetra politike. Dhe do t'i duhet zotit Patozi dhe mbështetësve të tij shumë artikulimi fort publik, shumë angazhim, qoftë edhe me kandidatët që ka dhe që do t'i ketë të paktën deri me 30 qershor, për të angazhimi i tij duhet të jetë shumë i fortë për të treguar se po do të ndryshojë një mentalitet politik. Deri tani e ka shumë të vështirë për ta arritur këtë, pikërisht për shkak të kësaj. Loja që po bëhet me metodat, me mekanizmat e vjetër për të fituar, për të sjellë një frymë të re që
pritet të shohim se si do të. Megjithatë Zoti Patosi nuk flet për një fushatë ambicioze, flet për një fushatë reale. Sepse edhe kushtet në të cilat u krijua bindja, afatet, limitet në të cilat ajo erdhi, ja pamundson Zotit Patosi dhe bindjes demokratike që të jetë si një ndër forcat e konsoliduara politike në këtë garë zgjedhore. Zoti Patosi ka dashur të jap një mesazh që procesi zgjedhor në asnjë rast nuk duhet të braktiset. Dhe ky është angazhimi i tij për t'i lënë të gjithë ata opozitarë që të paktën janë kundër veprimeve të Partisë Demokratike, të ndihen të përfaqësuar tek bindja demokratike. Merita, unë të falenderoj për analizën e përmbledhur që na solle sot. Faleminderit.